parën do vazhdoj që të pregatis kremin. Në një enë të thellë do shtoj 4 vezë vetëm të kuqet. 4 lugë gjelle sheqer. 3 lugë gjelle nishiste. Në total për kremin do përdor 500 ml qumësht, por gjysën do shtoj këtu për ta tretur kremin. Do përzihej mirë që të sigurohemi që mrena mos të na besin trupa. Pjesën e mbetur të qumështit do e hedh në një enë më të thellë. Te qumështit do shtoj 75 g margarinë. Në temperaturë mesatare do presim derisa margarina të shkrihet brenda të qumështit. Tani te qumështi do hedh pak aron vanilje, mund të shtoni edhe vanil sheqer. Sa po të jetë shkrir margarina te qumështi, do e hedhin për zjerjen që e bëm në herët. Do përzihem vazhdimisht, derisa kremi të fiton trashësinë e dëshiruar. Të presim derisa kremi të trashet mirë. Pra duhet të jetë i trash, mjaftueshëm. Kështu në këtë mënyrë. Tani më kremin e kemi gati, do e largoj nga zjarri. Kremin përmbi dhe mbuloj me nylon foli dhe vendoj direkt mbi kremin. Kështu kremi nuk do formon kore dhe do e lë në frigorifer që të ftofet për 30 minuta. Tani do na nevojiten 20 biskota me çokoladë, un po përdor Oreo. Nga biskvitat, kremin do e largoj anësh, dërsa biskotat do e vendoj në një blender të dorës. Kjo për arsye se kremin do na nevojitet më vonë për ta pregatitur lyerjen. Vazhdojmë njëherë i pregatisim të gjitha kollaçet kështu në këtë mënyrë. Tani që kam përfunduar me ndarjen e të gjitha biskvitave, kremin e bardhë do largoj anësh, ndërsa pjesën e biskotave do vazhdoj që t'i bluaj në blender. Biskvitat janë bluar mjaftueshëm. Tani do na duhet një pako shllak pena, 40 gram. Te shllaku do shtoj një gotë qaj, 100 ml me qumësht të ftoft. Pra do hedh pak më pak qumësht, sepse na duhet që kremi të jetë më i trash. Vazhdojmë rrahim në mikser për 3 deri në 4 minuta. Kështu pra duhet të jetë kremi i rrahur mirë dhe i fort. Kremi i parë është ftohur mjaftueshëm. Do vazhdoj këtu që ta shtoj edhe shllagun që e pregatitëm. Por tani më nuk do e përdor mikseri, thjesht do përzihej me lukë, derisa të dy kremat të bëhen bashkë. Pra dhe kremi tani është gati. Unë do i bëj kështu në gota të vogla. Nëse cilën gotë, së pari do vazhdoj që të hedh biskota të bluara. Kremin e pregatitur e kam hedhur në një dekorues për torta. Do vazhdoj që të hedh tani në gota. Tani do e hedh edhe rendin e dytë me biskota. Tani vazhdoj ta shtoj edhe rendin e dytë me krem. Tani
do vazhdoj që ta pregadis edhe sosin nga çokolata. Do na nevojitet 100 gram çokolat. Unë përdor çokolat për gatim. Të çokolata do shtoj 50 ml qumësht ose gjysëm gote të çajit. Brenda të çokolata do e shtojmë edhe kremin që e larguam nga oreot. Tani mbi zjarr mesatar, do presim derisa çokolata të shkrihet. Pas sa po të shkrihet çokolata, do e largojmë nga zjarri. Me çokolatën e shkrir, i mbulojmë të gjitha përmbi. Me nga një gjysëm biskvite Oreo, do përfundoj me dekorimin e këtyre ëmbëlsirave, që me të vërtet shkrihen. Tani do i lë për një orë në frigorifer që të ftohen, për para se t'i servojnë.